Vjerë më tej, Eagle Mobile hap një rjet të ri dyqanesh në qytetet të ndryshme të vendit me shërbime të posaçme për bizneset dhe korporatat. I pari shërbimi i tillë është ofruar në Durrës. Kompania telefonisë celulare Eagle Mobile po e fokuson vëmendjen e saj tek bizneset, duke synuar një zgjerim sa më të shpejtë të biznesit të saj. Kjo kompani ka nisur hapjen e një rjeti dyqanesh jashtë kryeqytetit të shërbimit vetëm për bizneset dhe korporatat. I pari i listës së këtyre dyqaneve ka qenë ai hapur në qytetin e Durrësit. Do të jenë këto dyqane që japin të gjitha sqarimet dhe shërbimet për klientët biznes. Ne jemi të fokusuar në të gjitha shtresat shoqërore për të cilët po ofrojmë një shërbim me standarde të larta, por biznesi dhe korporatat janë pjesë shumë e rëndësishme e biznesit tonë, ndaj ne i jemi adresuar në mënyrë të veçantë këtyre klientëve. Eagle Mobile është operatori më i ri i telefonisë celulare, i cili deri më tani ka hapur rreth 40 pika shërbimi për të gjithë klientët me shtrirje në të gjithë vendin.